të gjithëve miqë të dashur, miqëve të ekranit të Ora News, miqëve që janë mësuar ditën e tyre të re ta kenë në shoqërinë tonë, dhe uroj që deri në orën 9 jetë një shoqëri e mirë, ashtu siç mundohemi të përcjellim tek ju minuta të këndshme mëngjesi ku përfshin gjithçka, një mëngjes i lehtë, edhe pse përballja me aktualitetin ndonjëherë na sjell me zhvillime jo dhe shumë pozitive, megjithatë janë një lloj ritmi i nevojshëm për startin e një dite të re. Edhe sot do të kemi miq shumë interesant të veçantë në studio, ndërkohë hapas hapi do të mundohemi që ky minutash të vi me gjithçka, me insertet, me parashikimin e yjeve, natyrisht edhe me gazetat që bëhen gati të vinë më një herë tani. Por paraprakisht le të çojmë pak muzikë dhe kthehemi më një herë tek zhvillimet kryesore nga politika, jeta sociale dhe ajo sportive. Dhe ja ku vim nga Michael Jackson në këtë transmetim të drejtë për drejtë për të përfshirë pak edhe me atë çka ndodh dhe çfarë pasurohet në faqet e para të gazetave nga aktualiteti i këtyre ditëve të nxehta. Që ka goxha zhvillime në fakt politike, por edhe në aspektin social, jemi me koha jonë si çdo ditë tjetër. Titulli i parë, hashashi hetim shefave të policisë. Ky është titulli qendror në këtë gazetë të parë, në faqen 3 si çdo ditë tjetër, sjellim edhe detajet e këtij artikulli kryesor. Shtatorja e nën Terezës në Rio de Janeiro fal Kadri Morinës. Është një tjetër lajm që shoqërohet me foton përkatëse në qendër të kësaj gazete, natyrisht faqja 24 do të sjellë edhe artikullin shoqërues. Zgjedhjet, po doja nxjerr emrin e Sherefedin Shehut si kandidat fitues për Bashkinë e Dibrës në faqen 4. Akuzat e opozitës, policia jemi institucioni më i sulmuar, PD-ja po i shërben krimit. Inaugurimi dhe liaj, banorët duhet i ruajnë investimet e kryera, do ta lexoni këtë deklarat në faqen 6. Matura, procedura dhe datat për provimet e vjeshtës. Shkodër, vret me thik punonjësit në OSHE si preu energjin për borxhet. Shëndetësi, trajtimi i duhur ushqimor që lufton anemin, limon me gjenxhefil në mëngjes për detoksifikim, është një hapësirë shëndetësore që vjen në faqe 22, ndërkohë shkojmë tek të tjera zhvillime politike, nisim me debati, Shernaj mes deputetit Braçe dhe ish deputetit Kokdhima është lajmi që ju shoqëron në koha jonë sot në faqen 4 të saj. Shkojmë tej në një speciale, Rio si fundi i botës që njohim nga Sokol Balla në faqen 20. Forum për shpirtin e kryeveprës polifonis nga Kristo Çipa në faqen 17, Matej juristi Sokol Haziza i konsensusi për reformën rëzoi moralisht kryeministrin. In memoriam Jackson Pollock dhe bota e tij e kyçur në kodin e ngjyrave nga Albert Vataj. Speciale si shpronsoi komunizmi familjet e pasura do ta lexoni në faqen 18. Shkojmë tej në Time, Kelmendi, Shqipëria dhe Kosova janë një përqafova popullin tim. Largohemi nga kjo gazetë parë dhe me titujt e gazetës shqiptare. Kësa herë do të shkojmë një herë tek lajmi qendror, regjistrimi në portal kusht edhe për ata që do të studiojnë në privat është titulli në krye të gazetës shqiptare. Hyrja në universitet shtyhet afati aplikimet online. Agjencia e provimeve u jep 24 orë kohë maturantëve që duan të vazhdojnë shkollën e lartë sot. Afati i fundit, lista dorëzohet në universitete brenda 5 shtatorit. Prapa skenat, hetimi, autorët të ndenjën 2 ditë brenda ish kazinos, grabitja e bankës tek bloku muri u shemp me krik special, do të vidhë njerëz bardhur dhe pasuruar në faqen 5. Shkodër, ndëron jetë në spital, shkojt priste dritat, punojnë si oshe e vritet me thik nga debitori, vjen ky lajm në faqen 7. Ministri i Drejtësisë, Manjani, ligji i vetingut nuk ndreq vendimet e gjykatave në faqen 2. Summer Pages, Agron Duka, politika jonë do servis total, pse u afrova tek pa në pjesën e suplementit, dhe gjeni këtë deklarat. Ndërkohë në kërkim djemt e të moshuarit,
vritet me plumb në kokë çobani 21 vjeçar në Pranga, Pronari. Shëndeti shkrimtari Ismail Kadare kalon me sukses operacionin, është lajmi që ju shoqëron në faqen 19, mëtej evenimenti Festa e Birrës Korça 40.000 vet festojnë në natën e dytë në faqen 12. Në krye të Gazetës Shqiptare, 460 emra përfituesit në Vlorë, Durrës, Elbasan dhe Shkodër. Tokat e zëna nga informalet, si ndahen 3 milion euro për pronarët në Tiranë e Rrethe në faqen 10 dhe 11. Opinioni ditës vjen nga Ilir Çumani, thuaja Zotit, pastaj fli i qet në faqen 20, si dhe i fundit nga Ben Andoni, a në duhet më si më parë Evropa, një pikë pyetje që ngrihet në këtë artikull që shfaqet në krye të Gazetës Shqiptare. Dhe shkojmë te tek një tjetër e përditshme, do të jemi kësaj herë me titujt e Gazetës Shekulli, do të shohim Shkodër goditet me fikë dhe humb jetën në spital, punojësi i OSHE-s. Vjen i e pasuruar ky lajm në faqen 11. Dëshmit i afërmi i viktimës Denis Zakës e vrau për paratë. Në shën e premte, vendlindjen e Vladimir Murizit vrarë nga djali Hallës në Greqi, pistere e vrasjes së babait të dy fëmijëve në faqen 6 dhe 7. Ylci Lazej, fermer, duhet të shkul pjeshkët, nuk më japin më fitime. Nisi si pasion për të kaluar kohën, por që tani kushton shumë dhe nuk nxjerr asnjë fitim. Pensionisti nga Llakatundi i Vlorës tregon për problematikat e frutikulturës në këtë zonë. Një rrëfim që vjen në faqen 12 dhe 13. Shekulli i shëndet, hipertensioni, sëmundja që dominon mbi problemet e tjera kardiake. Në faqen 20 dhe 21. Mbetemi po në qëndër me Gazetën Shekulli, vendimi qeveria miraton listën e personave që u janë zënë tokat nga ndërtimet paleje, shpërblim për 456 pronarë. Pronarët nga Tirana, Elbasani, Vlora, Durrësi e Shkodra do të marrin 428 milion lek. Këstet që do të marrin dhe dokumentet për të tërhequr, gjithçka në një informacion të detajuar në faqen 14 dhe 15. Reforma në drejtësi u bë presion i pamatë mbi deputetët dhe u shkel kushtetuta. Juristi Agron Alibali analizon reformën në gjysor, ignorimi i procedurave kushtetuese dhe pse Shqipëria nuk i afrohet BE-s. Gjithçka në faqen 4 dhe 5. Shohim ndërkohë foto, teatri kombëtar ndryshon projekti i prezantuar më 2015-ën. Vlorë, gjendet i vdekur me plumb në kokë Bariu, dyshohet se kërkoi paratë e punës në faqen 11. Opinioni sotëm në Shekulli vjen nga Lavdosh Feruni, qëllimi i errët Shqipëria një kazan plerash. Për të mbyllur me hetimet, një muaj pas grabitjes së bankës në Vlorë, zbulojnë autorët që ishin të skeduar, do ta lexoni në faqen 7. Dhe kemi përfunduar edhe me titujt e Gazetës Shekulli, do të jemi tek tema kësa here ku në qendër të saj vinë si çdo ditë zhvillimet politike. Prokuroria speciale jo vetëm pranga, sekuestrim pronash me kuça me maç të politikanëve. Ky është lajmi që vjen qendror në këtë gazet, natyrisht në faqen 4 dhe 5 do të mund të gjeni detajet dhe një artikull të plotë. Shohim ndërkohë vjedhja e dytë e epokës Fullani, reagon Banka Shqiptare në faqen 7. Bie numri shqiptarëve që i bashkohen ISIS në faqen 11, është një tjetër raport i dalë së fundmi që pasurohet edhe në faqen brëndësi të gazetës Tema, për të shkuar tek editoriali nga Merobaze, zgjedhjet në Dibër, testi që provon a ka vdekur koalicioni. Bledi Mane, Orac e Shelbur në faqen 8. Ben Andoni, a na duhet më si më parë Evropa, do të gjeni po në faqen 9.
Skënder Minxhozi që të bjerë shi duhet të ketë re dhe jo vetëm. Do të mund ta lexoni në faqen 9. Shkojmë më tej tek Izet Haxhia, plani për vrasjen në Berishës dhe frika nga kaseta e vrasjes së Azem Hajdarit në faqen 6 dhe 7. E pabesueshme, banka e grabitur nuk ishte kasafort për parat, parat siguroheshin në një dhomë me mure të zakonshme. Ngjarja që vjen e pasuruar në faqen 10 dhe 11, për të shkuar tek lajmi i fundit në këtë gazet, kush janë grabicit e Vlorës dhe vendimi i gjykatës që e la të lirë njërin nga grabicit, do të mund të lexoni më tepër në faqen 10. Shkojmë më tej dhe jemi tashmë tek e përditshmja MAPO, ku në qendër sjell denoncimi i KLSH, është lajmi i parë dhe qendror. Banka e Shqipërisë mohon vjedhjen, nuk ka asnjë fakt. Banka Shqiptare thotë se ka verifikuar pretendimet e raportit të kontrollit të lartë të shtetit dhe i kanë rezultuar se ato nuk janë të vërteta. Nga shqyrtimi nuk rezultoi asnjë komision i mbajtur nga banka që të pasuronte, se është mbajtur një penalitet në vlerën për 20% për kartë monedhat e dëmtuara, thot Banka Shqiptare. KLSH nga ana e saj thot se si i qëndron akuzave dhe se do t'ja paraqes ato shumë shpejt kuvendit. Zgjedhjet në Dipër, Sharafeddin Shehu lë mandatin, kandidati PD-s për kryebashkiak. Është lajmi që shoqëron në kryet MAPO-s, ndërkohë shohim pak zhvillimet nga aktualitet. Përfundon operacioni Ismail Kadare në gjendje të mirë shëndetësore, e gjeni në faqen 20. Vdekja e 17 vjeçarit PD-ja akuzon Veliajn për aferë korruptiv, bashkia ka lërim mbi vdekjen. Koment nga Armand Shkullaku, pse po e kalojmë këtë verë me zahon e vogël, është materiali që i shoqëron në faqen 11. Opinion, a ka të djathtë dhe të majtë në Shqipëri nga Reshat Kripa. Zavaliana nga Edison Ypi është opinioni që vjen në faqen 11. Në te shkojmë në artikullin që vjen në lidhje me sulmin në bank, kapet një nga grabicit e bankës në Vlorë, të dyshuarit një mal me akuza në faqen 6. Shkojmë tek suplement MAPO Shëndeti, testet që zbulojnë problemet me nuhatjen në faqen 13 dhe 17. Shkojmë njëherë jemi me të përditshme në dita, kësa herë në qendër të saj vazhdojnë zhvillimet e shumta nga politika dhe aktualiteti. Sfida ime është titulli qendror për ty, Izet. Replika i Dajet Beqirit pas akuzave të rënda të Haxhis për kasetën e Nanos dhe dënimin për kurvëri. Kam një djalë të vetëm, si që ke dhe ti, një që nuk të është dhënë rasti ta njohësh. Një bisede acaruar private mes Haxhis dhe Beqirit dje në Facebook pas publikimit të fundit në dita me jetën e qenit që bënje ka të ndisu shumë pak se një ish roje i Saliut. Në faqen 2 dhe 3. Zgjedhjet në Dipër, Tesi që provona ka vdekur koalicioni. Një analiz, PD-ja kandidon Sharafeddin Shehun, i cili bashkon dy klanet e përçarat PD-s në Dipër. Si po përgjigjet koalicioni i majtë, çfarë qëndrimi do të mbajë LSI, si do shkohet drejt vjeshtës politike pas një muaji, pikpyetje të gjitha këto që zbardhe në një artikull që ju shoqëron në faqen 9. Politika e Tiranës të distancohet prej Erdoganit nga Hajru Limaj, pjesa e dytë, mëtej në emër të popullit për një moral politik të ri nga Fatos Tarifa. Universitetet pranohen edhe sot regjistrimet online për gjithë interesuarit në faqen 4 dhe 15 do të gjenë detajet në lidhje me këtë informacion. Tri plagë me thikë Shkodër, debitori vret punojnë si në OSHE-s që kishtë shkuar t'i priste dritat. Andrea Stefani mësoni nga Konica se që është liria replika e re Stefanit me kritikët e ti. Arben Duka, kush janë zagarët e din mirë shqiptarët, vargje
duke parë lajmet në TV, do t'i lexoni në faqen 6. Dhe shkojmë te, largohemi nga kjo gazet për të mbritur tek një tjetër. E përditshme jemi me titujt e Telegraf. Municionet e ushtrisë po shiten me fatura falco, ndërkohë që ish ushtarakëve u mbahet pensioni suplementar, drejtuesit aktual u janë vërsulur depove të armatimit, duke vjedhur hapur miliona nga shitja me dy fatura. Flasin ushtarak dhe shofer, çdo natë ngarkohen kamion të ushtrisë, por edhe të tjerë me targa të dyshimta, pas të cilave fshihen politikan dhe trafikan, 8 prej të cilve gjenden nën hetim. Këto dhe shumë të tjera në faqen 4 dhe 5 të Telegraf. Nis betejë për të zëvendësuar Shukriun, Partia Demokratike zyrtarizon kandidaturën e profesorit të asociuar Sherefedin Sheut si zëvendësuesin e kryetarit të diskredituar të Dibrës. Përvoja amerikane USAID dhe Bankës Botërore do të vihet në shërbim të banorëve menjëherë pas fitores, gjithçka në faqen 3. Ylli Manjani, vettingu nuk është hakmarrje politike dhe as nuk ndreq vendimmarrjen në gjykata, e gjeni në faqen 5. Liçeni i Pogradecit në rrezik, skandali ndërtes 20 katëshe në breg të liçenit të Linit nga firma që ndërtoi kullën e Korçës. Kryeministri Edi Rama më 5 shtator ditën e çlirimit skraparit, stadiumi Loro Boriçi gati për misoren, e gjeni në faqen 7. Dyqanet e doganave zhduken 31 milion euro në vit. Shteti sekuestron dhe vendos pranga për një lëpirëse që shitet pa kupon tatimor, por lejon që 90% e maldrave në duty free shops të futen kontraband në tregun shqiptar. Ja faktet të cilat do t'i gjeni në këtë artikull denoncues në faqen 6. 4 selit fetare e kërkes qeveris, feja në shkolla të jepet nga priftërin dhe hoxalarët, gati projekti pilot për 10 shkolla, ndërko që Turqia ignoron gjuhën Shqipe, flasin Kalo, Çavo, Kalamata, në faqen 8 dhe 9. Vjojmë të ime lërat Olimpike Brazil 2016, për e shqitje dinjitoze e dy notarve shqiptarë, të cilët vendosën rekord të ri komtarë. Pas Nicole Merizaj dhe Sidney Hoxha Delipari në baterin e ti, gjithçka në faqen 20. Mozaik dhe aktualitet, Gjirokastër, familja Nishani nxjerr në shitje shtëpinë muze, glabrohen banjot publike të qytetit. Adema Edini, pas marjes e licencës, do t'i rikthej famën shkollës e lavdifshme Skënderbeu, e gjenë në faqen 14 dhe 15. Dhe po në këta apsir, vjen Bardhyl Berberi për mjeshtrin e Telajus Todi Mato, Willy Pasini, misia dhe klasifikimi i mikut. Shkojmë shojmë edhe dy komentet dhe opinionet që vinë sot në Telegraf, këleshë për balbandave të Bankës së Shtetit nga Zef Preqi. Zoti Kryeministër e gëzofsh Fatli Gjvafërin nga Kristo Mërtirin në faqen 10. Dhe ja ku jemi tashmë me titujt e gazetës 55, Rama prodhues i krimit është titulli me të cilën hapsi parin sot pikërisht e përditshme. Ndërko, Matej, burgimi në diktaturën e komunisteve, kuadri burgjeve, analfabet dhe i paditur, si çdo ditë hapësirë që mbulohet nga Kastriot Dervishi. Po zbardhet rjeta e mbrojtësve të kanabisit në policinë e shtetit. Në Brëndësi, lajmi Sherefedin Sheu, kandidati PD-s për bashkin Dibër. Pas presionit të PD-s, ilaçi për leucemin mbërrin në spital. Përdosja e shqiponjës flamurit dhe nderimi yllit të kuq komunist, refleksion mbi vitet e luftës civile 1943-44 nga Dane Pelo në 55. Ushtria e të mirë shkolluarve nga Qemal Sakajeva vjen në Brëndësi, Motej Majlinda nga Elvi Sideri është një tjetër material. Ndërkohë ndalemi tek Basha, vdekja e Arditit, kambana alarmit për të gjithë ne.
Pincat e Ramës shkaktojnë një tjetër vdekje, debitori vret punonjësin e OSHE-s. Varja në litare e poetit Havzinela, Berisha, 10 gushti, dita kur Edi Rama mund të bëhej njëri. Havzinela vazhdon të lëkundet në litar nga Recep Shahu. Forum, evropianët të shqetësuar nga kandidati Donald Trump, do të gjeni nga Liza Bryant, shkëputur nga voa dhe si sot në 55, për të mbyllur me gjërizi shkupit 2014 në hyri në shtëpi nga Kalosh Çeliku. Shkojmë te, largohemi nga 55, jemi tashmë me titujt e rilindjes demokratike. Referohemi më njëherë titullit parë qendror, dosja 3 e drogës në polici. Drejtori i Shish Berat 270.000 euro që të hesht avion në luginën e Vjosës. Maskat plagosin 65 vjeçari në të dyja këmbët dhe i kërkojnë parat. E lexoni në faqen 7. Krimet sëndalen, vritet me plumb në kokë në Vlorë, Bariu nga Librazhdi. Elektricisti në Shkodër vritet në krye të detyrës me thik, ngjarje e rëndë e cila vjen edhe në rilindjen demokratike në faqen 6 të saj. Në qendër do të lexoni kryetari i rrugës Arbri të Shkoa, që Shqipëria të ngrihet dhe të rikthehet tek vlera duke zgjedhur në dibër një profesor të nderuar dhe ekonomist të vlerësuar si Sherefedin Shehu. Zgjedhjet në dibër më 11 shtator do të jenë edhe fillimi i fundit të turpshëm për një regjim perversësh dhe banditësh. Drejtësi për Arditin, material që vjen nga Lulzim Basha. Të zbardhet vrasja e 17 vjeçarit, bashkia fshi aferën me kompaninë 3R të teqes së Partisë Socialiste në faqen 5. Largohemi edhe nga rilindja demokratike, jemi tashmë me të përditshme në Ballkan, çmime reference edhe për vjeljen e taksës pronave. Kadastra fiskale zbulohet plani i ri i qeverisë, si do të regjistrohen të gjitha pronat e patundshme të qytetarve në një sistem online. Instituti i Sigurimeve Shoqërore, rishikimi i pensioneve të ulta, vendimin në fund të gushtit, ish ushtarakët, arsimtarët dhe minatorët që do të kenë shtesë pensioni, do të gjeni informacion sot në gazetën Ballkan në faqen 7 të saj. Ishtë të përndjekurit, personat që duhet dorëzojnë dokumentat për të përfituar këstin, lista e plotë e përfituesve të gjallë që janë mbi moshën 75 vjeç. Vetingu, 4 formularët që do të pastrojnë drejtsin në faqen 2. Prokuroria speciale, jo vetëm pranga, por edhe sekuestro për pasurit e zyrtarve dhe politikanve në faqen 3. Njoftimi e Agjencisë së Trajtimit të Pronave si do trajtohen kërkesat e veçanta për kompensim financiar, procedurat që duhet të ndjekin subjektet kërkues. Dëshmia e Halit Bajramit të zbulimi Jugoslave mori e verin nga Zelanda e Re dhe soli në Shqipëri. Raporti zero interesa për depozitat bankare vjen në faqen 7. Siguria dhe menaxhimi i bankave, Komisioni i Ekonomisë në alarm. Për urim, gati bloku urban tek pallatet takimi, Veliaj ruani investimet. Opinione, tronditse vetëm 3 deputet tërheqin libra nga Afrim Krasniqi. Nga Tritan Sheo do të lexoni Tirana në heshtje për shenjtërimin e Nën Terezës. Demokraci e ndotur me kriminal nga Sokrat Ndreçka do ta lexoni në faqen 10, ndërkohë e mbyllim gazetën Ballkan me këshilla mjekësore, eksperti i elmimit nga ushqimet, 6 gjëra që nuk duhet që nuk do t'i konsumoni kurrë, një këshill që vjen në faqen 13. Dhe jemi tashmë tek zhvillimet sportive, jemi me gazetën Sport Express, lojrat olimpike Rio 2016. Sidni Hoxha, një fitore për të mbyllur gojën atyre që se donin. I pari në baterinë e parë kualifikuese dhe i 21-ti në renditjen e përgjithshme.
Me 22 minuta 80 sekonda ka thyer rekordin kombëtar 50 metra stil i lirë. Noti në Rio këtë herë ka mbretër të tjerë. Surprizon kazaku Dmitri Balandin dhe 18-vjeçari australian Kil Chalmers, vetëm një medalje art për Shëbat. Gjithçka dedikuar Rio 2016 do të vijë në faqen 11 deri në faqen 13. Dhe mbetemi në Sport Express, kësa herë tek kampionja kuqezi ka probleme me thembrën e akilit, vjet në pikpyetje serioze. Garimi, Gega rrezikon garën nën kampionja e Evropës në 3000 metra me pengesa. Shpresa vetme e Shqipërisë për medalje olimpike është në terapi intensive. Trajneri Stërmasi, frika ekziston. Rrëfehet mavra, europiani më bëri më të thjeshtë si njeri. Në një intervistë për Bild, mbrojtësi i kombëtarëve zbulon se gjatë kampionatit në Francë humbi 2.5 kg prej agjërimit pas finaleve dhe nipi im kishte më shumë fuqi. E ardhmja dua të rinovoj me Köln. Këtu është gjithçka fantastike, por sidomos besimi. Një rrëfim i detajuar që vjen sot në Sport Express në faqen 11 të saj. Partizani, bllokimi i vizave për kosovarët bëhet çështje diplomatike. Ministria e Brendshme e Rusisë nuk të rriqet, ambasada ruse në Tiranë bashkëpunon me të kusht, në lojë ka hyrë dhe UEFA, në faqen 3. Flamurtari, test luksi, Wolfsburg, dërmon, vlonjatët. Vllaznia, Gurishta premton një sezon me pretendime në faqen 7. Tirana, nigeriani Ede, goditja e radhës, bardhe blu, në faqen 4. Skënderbeu, italiani Matija largohet, prezentohen ekipi dhe fanellat para tifozve. Mbrojtësi 20 vjeçari ardhur nga Lazio e mbyll pa e nisur aventurën me korçarët. Mbrëm gjatë festës së birrës është prezentuar skuadra e sezonit të ri para mira tifozve që njihen dhe me uniformat e reja. Në faqen 5 keni dhe artikullin e plot, ndërkohë shohim pak zhvillimet nga Sport Bota, Angli, Mourinho me dorë të hekurt, regjim ushtarak tek Manchester United. Itali, Insigne, Icardi në tavolin, Juve hidhet në Matuidi, kinezët shpalosin planin. Këto ishin lajmet që servireshin sot në Sport Express, jemi tashmë te gazeta e fundit, jemi me titujt e gol. Flamurtari humbet miqësoren me Wolfsburg, ekipi i Vlonjat humbi me rezultatin e thellë 5-1. Ashtu si shpritej, ekipi Gjerman rezultoj shumë i fort për formacionin e skuadrës shqiptare. Në faqen 2 do të mund të lexoni të plot, ndërko në qëndër vjen UEFA vihet në lëvizje për Partizanin. Eliminohen Hoxha e Zhaveli, Rio 2016, mëtej mbrojtësi Mërgi Mavraj shpresoj të rinovoj me Kölnin sa më shpejt. Shpëtimtari, Mustafi, arrin akordin me Arsenalin, do t'jenë dy shqiptarët që sezonin arshëm do t'luajnë me top 100, edhe pse asnjëri prej tyre nuk përfaqëson Shqipërinë në rang kombëtaresh. Për ta mbyllur, Kaçe Artmia vendose ditët në vijim me sfushori kombëtares shqiptare, sipas të gjitha gjasave do të largohet nga skuadra greke. Kemi përfunduar, miq të dashur, ishte gazeta Gol e fundit në këtë mëngjes. Dhe sigurisht kemi kryer ritualin ton për t'u informuar pak edhe për t'u njohur me zhvillimet politike, sociale dhe ato sportive. Do shkojmë në hapësirën ton publicitare, pak më vonë muzika na shoqëron duke pritur një të ftuar shumë special, një barist piktor, nëse mund ta quajmë kështu, që mund të na servirë macchiaton, kafen e mëngjesit në një formë totalisht ndryshe, me piktura të ilustruara në një art shumë të veçantë. Kështu që pak më vonë në banakun tonë do të kemi një performancë shumë interesante, mos u largoni, shihoni ndryshe këtë kafe mëngjesi me ne. Jam i së dashur ku jemi në transmetimin tonë të drejtë për drejtë, jemi ndryshe sot në këtë takim të ftuarin e parë, jemi pranë se Gafredos. Me mua është një ftuar shumë i veçantë, Jetmir Maliqi, mirë se erdhe. Jetmir, kënaqësi që të kam në studio, ndryshe nga ditët e tjera ku ulemi dhe bisedoj me miqta, sot jemi në praktik me njerë. Jetë mirë mund të janë njësësh nga puna, ndërko që unë shpjegoj se qëfar do të bëjmë këtu, një artë ndryshe. Ndo se imi mësuar të pim kafe në mëngjesit për patu një ritual të mirë, për të zhuar edhe për të anisur ditën me këthjelim,
edhe në gjendjen sa më të mirë të mundshme, shijon ndryshe kur ajo të vjen e servirur në tryezë, po themi, në një formë spektakolare, kështu do ta quaja, sepse nuk është thjesht një barist i jetë mirë, por është një piktor dhe bën art. Ne kemi nisur nga puna me njerë, apo jo jetë po, mirë? Po, nëse o pak problemet e qumështë që mësë më rojë... Shkuma e qumështë. Shkuma e qumështë, po, kështu që më duhet me fillu pak ma shpejt. Dhe me njerë kemi nisur të bëjmë po, logon e Ora News, një kafe ndryshon, nuk e kam shiuar sot se gafretën e zakonshme, sepse kam pritur këtë artin tëndë për të shiuar jetë mirë. Një art i cili është më tepër një talent i lindur prej kohësh, një pasion i vjetër. I vjetër po, ka 17 vite plot ata që më kombush. 17 vite, 17 jo pak, një eksperiencë shumë e gjatë. Si fillim besoj ke bërë profesionin e baristit dhe më pas ka lindur dëshira kam që... Kam qenë i thjesht, tani pas punës që jem të bo, se së dhe nëherë vesh për poa që jem shkuë, që kom bo asanet bukura të mund. Lindë pra si një pasion që t'i knaqje klientët, mos i servirje një gjë të zakonshme. Po, që më dogë diçka ma interesant të klienti. Po ke pasur kështu talent, po themi, për pikturën? Jo, asë të nërë. Pra fillove të pikturosh, vetëm me makjatot. Vetëm me makjatot që më bullë, që më dhejze. A kështu së më pas asë të nërë. Shumë interesant fakti, sepse duket pak një gjë e çuditshme, po, më thuaj. Me klima, shumë gëzoft mu zvoglu pak se të doshme na u prish. A, dëshëron që mos jetë shumë fresë, sepse zakonisht këtë studi e kemi të fresë, këtu i kësë temperaturat janë të larta, jashtë. Me gjitha të, djem të mund në ndimojnë pak, ta ullim pak rritmin dhe kondicionerit, në mënyrë që jetë mirë të mund të punoj, sepse nuk është një arta që letë. Ne ndoshta e shojmë gati, kur na vjen në tryezë, themi, wow, sa bukur, i bëjmë një foto për ta hedhur diku në rrjetet sociale, për atët që ka në shofruar, por artisti i cili duhet ta bëj praktikisht në rastin konkret, jetë mirë, kërkon një përkushtim dhe i duhen edhe kushtet e duhurat punës. Kështu që ndoshta nuk ofrojmë 100% perfekcion, sepse jemi në kushte... Sa dhe pak i ja pështotëm, të shëf edhe vetë që sa të shku që umështi... Jo, naturisht që po, ne më tepër duham të flasim për këtë risit të ndën, edhe pse për të demonstruar, ti ke që në Tiran gjatë të redit, va, apo jo? Që 3 ditë jam në Tiran, të mbojtë të thujës të trajnime dhe për lëkollit ndryshme. Pra, ta shumë shkëthyrë në një profesor, për baristët të rinja, apo jo? Pak ma serios. Me gjitha të në Kosovë, ti punon në me kohë të plot, ku jeton, jetë mirë? Po, jeton e Prishtinë, orartë kështë plot moj një lokalt, që është një ofëtër, atë. Pra, është angazhimi jytë kryesor. Po, është edhe një kafe shop edhe aty tash do mëndë që jam prej shtatorit, të ujse. është një ofëtër në daj, shumë. Dhe është një pasion në cilët është këtyrë edhe në një profesion të rëndësishëm dhe fitim prurës në të një të nga. Fitim po. Nuk është e leta bësh edhe këtë logën edhe këtë globin që simbolizonë Ora News, ku përfshije dhe rëtullohet rrët gjithë botës. Më duke në shumë interesante këto mjetët e punës, jetë mirë, qëfar është këtë, qëfar boja është? Mjetët janë këtë prej Franceska Koronës që mi ka dërgua, si piktore që jam. Janë profesionale, enkas për të bërë të tila realizime. Nërko këto njërat, qëfar janë, janë boj enkas për këtë gjë? Këto janë këtë shokolad që përdore, që nuk që për shko gjënë, që me bërë një farë dëmbit e shka në stomaka. E marvesh, sepse do të konsumot edhe duhet që në një farë mënyre mos të kryoj probleme shëndetsore. Pra, kemi dhe shien brënda, kemi edhe cilësin edhe një servirje ndryshe. Ta shumë për 17 vjetësh, një profesion që ti mundosh, besoj, ta pasurosh. She një gjë dhe besoj njës direkt ta vësh në praktikë, anë vëja? Që e kom posë në plan e kom bëhe, të kuptu. Që e kom doshtë e kom bëhe. Nëse kom doshtë një projekt, disha që po të dijon një piktur, një pejsaj, apo që po... E da to i bënë? Po këti kom bëhe. Sa interesant. Ja, do të shini edhe në Facebook-un jetë mirë Maliqi, mund të klikon një aty për të parë edhe konkretisht, sepse punë dhe ti janë të jasë zakonshme, në thashtë në përbëjmë një gjëfare të vogël, modeste, në kushtet tona, primitive, në një farë mënyre, duke qënë se nuk ofrën kushtet e një bari, kemi vetëm një ekspres të shishëm se Gafredo, por naturisht duhen edhe asortimentet të tjera për të realizuar në kore ale. Po se s'kum tregu pak ma herë që mu pregadit me se kamujtë, mu na krypun, po tash
Po ti Samir që na erdhi tani ka ardhur nga Kosova, Samir që morëm nga koha jote dhe mundëm të të kishim në këtë studio. Megjithatë nuk është e lehtë, duke mos e pasur se ndonjëherë pretendimi është që duhet të jesh piktor. Mjafton apo të duhet prapë? Të pak që të zbukuroj po ashtu. Ja. Dhe gjithë shumë shë e ka në dorë këtë mrekullin. Po nëse dojmë pak me po logon pak më të bukur, o logon është edhe në faqen e ju në Ora News, nëse zgaboj është atë alo. Atë është më bukur shumë, sa atë e kom pas kohë, po e kom pas edhe mjetet më të përshtatshme me të punës. Po, e ka bërë më me tepër për kushtin, kjo është një realizim i minutës së fundit, last minute, ashtu si duhet. Megjithatë, jetë mirë, sa kohë zakonisht të merë realizimi, sepse në rastin konkret, ne po mundohemi të bëjmë një gjë të thjeshtë. Cila është gjëja më e çuditshme që ti ke pikturuar mbi makjato, ja. Një makjato, shikoni. Të vjen keq, do me thënë edhe ta konsumosh në një farë mënyre. Sa dhe pak e shiet, që është? Ja, po e kemi këtu, në logon e Ora News, e munduar të bëjmë fare një gjë të thjesht. Nuk ka dalë sa duhet, se kem pak të lashe me qumsht. Na duhet qumshin ngro. Kena orë dy katë nalë, që mos në... Sepse këtu dhe ora ka disa labirinte, disa shkatë që duhet ngjitur nga ardhja nga bari, kështu që në një farë mënyre, nuk ishte 100% e lehtë për ta realizuar. Megjithatë, unë isha kurioze të njihni një jetëmirin si personazh, i cili në rrjetet sociale ka ngjallur kuriozitet, edhe të gjithë pyesin ç'është ky art i veçantë që bën jetëmiri. Një art unik. Ke konkurrent të tjerë në këtë fushë? Ka. Ka dhe të tjerë? Ka, po te ky nuk ka. Po pra, te ky lloj arti? Jo, te ky jo. Ka, po është klasike. Me këto. Nëse të donë diçka vetëm që i po bëhen tash zakonisht në kafe. Zakonisht ofrohet çdo një zemër, po zemër, po një brella, po çapo diun, bëhen edhe ato bëhen është më shishme në ashta, po se dikush nuk e pen, se kjo është çokoladë, kjo është çokoladë, këtë çokoladë. Edhe pse ngjyrat i kanë kështu. Po kanë ngjyra, po çokoladë është, nuk s'ka diçka që e humb shijen e kafes. Kur e servim një kafe, kushton më shumë me këto pikturë se ka pak më tepër kosto, ka më tepër shpenzime. Kjo pak më shumë lloj reklame. Është lloj bashkëpunimi pra në një farë mënyrë që bëhet. Piktura tjetër sana është. Piktura është tjetër sana, se kur marr portret njerit, se portret. Edhe portretet. Po, portretet kum bë, kum portretet kum bë shumë. Çfarë ndodh? Për shembull, je në barin e lokalit ku punon, shën një portret të bukur, ndodh për shembull që ndonjë klient i ke çuar një makiato me portretin e saj dhe e ke lënë kështu me gojapur. Po, është kompost rrose shumë. Sidomos ti jash, nëse ti jash me të çapodijone e mohon pak më interesant se duket. Ato mund po na, edhe na jeni të shku përpara tash apo del, del njët, me del tjetri po bëhen sen të bukura. Amë ti jash me po flas për amerikanë, gjermanë, çapodijë. Ata e mohon pak më me zemër kur të ka filxhonën e shijën, tamam kështu ka vosha çfarë kemo. Megjithatë, në botë është njohur ky lloj arti, domethënë ke parë të tjerë artistë nga të cilët merr, po themi pak nga profesionistë. Këtë inspirim, po, inspirimin e kam pak edhe pe italianëve, po kam edhe pe koreanëve. Dhe për koreanëve. Po, Korea është, po Korea është, por këto është numri 1. Si ka qenë momenti i parë kur ti vendose që këtë punë tënde ta kthej në art, sepse ka qenë një profesion i zakonshëm, në një moment caktuar u ktheve në një artist. Por edhe po që fillova, unë kum filluan presidenti në ndjet Ibrahim Rugovën, kur mbarova ato, e bona dhe thoshen, unë nuk jem e asë një parti. Ti dhe po e testoj njerë për qefin tim. E kum provu në tonë, ka ndollë te për dishka interesant, për që s'kum besu as vetë. Dhe për thënë, kur e njës, edhe me një hje dushimit të këvetja. Dhe ja del me sukses në fund, pas taj. Nese, kum qunë ashtë apështë, i kum qunë dhe të kafe, jem shku edhe 20 kafe, po temën e kum arrit, kështë që në regull dhe u dollë. Ti tani këtë profesion për ushtron me këtë plot në Kosovë. Prej sa kohësh vjen në Shqipëri për të ndarë eksperiencën, po themi, edhe për të përcjellë këtë lloj talenti tek brezat e rinj të baristëve? Në Shqipëri tash të qysh bën të që një vjet e fundit. Jam marrë zakonisht, jam ka rënë. Vjen njëherë në disa kohë. Unë vi edhe pak shoku i emisionit që jam këtu edhe kam bashkëpunime me po, kam edhe bashkëpunime këtu në lokale shumë. Që shkon? Po, shkoj bashkëpunim. Për disa orë i ofron. Çka denaj nuk e din ashta unë, e kuptoj, mas pjegon. Po. Nuk jam në fakt xhelozi, apo puna që du më mësua. Ça bën ajo, du më bë edhe unë. Po çka bëj, pse më smjallon me zanon? Po kto pak më vështirë është. Sepse duket kështu si një pikturë në fije të perit, domethënë një detaj fare të botë. Se kur bëhet maketë stila, stila. Këtë bëhet maketë. Po kur të merr ti portretin e njërit, atë do të më pas shumë kujdes. Unë nuk sikum dit vijat përpara. Vijat që
e kom marrë për shembull, e kom bërë synin, po kur kom bërë synin, kom dashur me mbaru këtë të vesht, kur kom mbaru të vesht, i kom lënë vesht këtë kohë poshtë. E tani nuk dakte. Pra ke mësuar edhe ato hilet e pikturës. Po se kom bashkëpunuar edhe me piktur. Pra, në një farë mënyrë të zhdashur të gjesh edhe personat e duhur që të të ndihmojnë për disa detaje. Po, ku mor inspirimin edhe pak pi pikturave që bëjnë pikturët. Po, un kanë ndihmuar. Po, si mundet, më duket e çuditshme e mirë, në një hapësirë kaq të vogël të krijosh një portret. Besoj mundohesh gjithmonë të gjesh filxhan sa më të mëdhej, apo jo? Kam filxhan më të madh. Aha. Po, është më i gjon këtu. Po, pra që të krijoj pak më tepër hapësirë. Po, apo nuk shapesh, a? E nxjerr. Po sa kohë të merr? Për shembull realizimi portreti, mund të themi që është portret 5 minuta. Më i vështirë. Po, ja 5 minuta janë. 5 minuta. Po, 5 minuta janë. Po, 5 minuta. Që nuk është edhe ndonjë kohë gjatë, mendova se të duhet i dedikosh shumë tepër. Po, fokusimin e saj, domethënë kur ti gjuhësh, ajo. E merr kafën këtu. Po. Edhe me këtë që ke dorë, po duhet kështu. Krijon bazamentin, pra që të ke siguri. Që mos më të dridhë diçka. Ato problemi kom pasur se nuk zdesha apo kështu gjuhësha. U mop ke koncentrimi që nuk më isha me nxirr as te syt, as te goja, hop ke diçka. Kështu që tash në rregull. Kishte shumë komente të mirë, unë teksa prezantova me ty, po shija pak edhe çfarë thuaj për ty në rrjetet sociale, në internet, aty ku fokusohen pjesë më të madhe. Thonin që mund të quhesh një kabaristët më të mirë të Evropës? Ja, Evropës jo. Port Malizi, po. Malizi, po. Maqedoni? Po. Në Kroaci, më thëm, se jemi parës që kom bëllë, po në mision që kom hi, në mision edhe i kom bëllë sy. Po. Po ta shë e kafë shtirë, da shë një barist i tjeshtë me hi me qitë kafe edhe me sy qelë. Po një kom bëllë sy dhe kom qitë kafe me sy. Pra të pëlqin sfida, ti bëllë zhërat në teren të vështirë. A e ta shë besimi, besim dina është një ovë. Po flasë për Kosovë. Ta më djallë ta mërë nështë, o po, tash, po ishe e por që i dalë shë kamera, tash, hera por, tash, ja po bona horë, tash, ja dishka po në djerë. Vesh kur mi kam shelë sytë, jem shelë sytë edhe ma mu këtë studi. Vedëm kur u gjënda për para, nuk ishe rrugë zhivja. E lëpësha, kënena, së mëshë me gjithë mullinë, kënena e stresën, o mupe edhe pak trema të rizive, që që ja dolla. Po apet dulli interesant kopja. Zemër së mujta me nëzira për një brellë, po dulli dishka e mirë. Shumë spontane. Po, e mirë shumë. E bukur dhe momentit. E kom musht me mos këtë, po vesh mi e dulli shumë. Me gjitha të ti the edhe në Kroacisi është të depërtosh dhe të kalosh pak ufjerin. Pra, suksesin tëndë, aftësin tënde, ta dërgosh edhe tek një publik që ndoshta nuk e një fare kush është jetë mirë, se ndryshë është Prishtina dhe Shqipëria. Nëse të certifikon atë është që kam plan prej Franciskos, pa? O pak ma ndryshë. Po tash unë nuk di edhe me çfarë mënyrë mund të më certifiku, kur i më i thëmë nësha, jam pak ma i zotit sa i, edhe pëse është i njoftën shumë në Itali, unë jam ma i aftë sa i. Kështë tash nuk po di çfarë certifikime me lypë. Nuk vlenë dhe certifikata. Po që e, që ato problemi. Që e kom... është pak e vështirë. Me gjithë të në botë sa njëhet ky lloj arti? Ndoshta jo konkretisht kjo që bën ti, se secili ka atë specifikën e vet, por janë të shumtë për shembull baristët që bëjnë një gjë të tillë. Ka, ku të shkesh në përbohet i kjetë. Ki edhe të mira, po ki edhe të shia. Po, edhe Kosovë ki edhe kafe të mira, po ki edhe të shia. Po edhe Shqipëria, është po në varët. Sa ndikon tek klientela? Për shembull, që nga momenti nëse ti bën një rezume gjatë gjithë këtyre viteve, jetë mirë. Po, të klientët është, po u lidhe. Për shembull, që nga koha kur punoj baris fillim, që i servirë një kafe të thjesht, e deri tani që i servirë artë, është një shtyrë se ato të vinë të apin kafe në aty ku jeti? Po, që është kam. Ashtë të kam klienta shumë. Po, që e po të këtate klienti, që apesh shumë. Se ta shumë e kur u qohen më njës, pina kafe. Po. Këtë në regullë është. Ashtë të kafeja nuk përdorët. Ti nëse atë kafe e pinë për shefit, ti pja e plekun, po pja që është duhe që më prishë në stomak. Po, pra, mos të kryoj dëntime në stomak. Unë atë të lashe po të cëtë me fërt me gjesit. E qarë. Qite po qite me dashni, po, kur të qetësh, dhe të ashtu i knashën a i plian qepin. Sepse një kafe e mirë në mëngjes... Unë jashtë këtu, jashtë ora në uzi që e pina, po, mu nuk më boni mirë, kështë që po ta të lashe me... Bo, që fa reziku a i që i ka dhe kafe i e të mirët në mëngjes, një profesionisti. Ja, këtë në regullë, asë më s'kom ditë, po, aja, pas të rohët, gjithmonë, me një kësit dishka, ose një brush, i kamë në këtë pajisit, vështë të spëke, një kësit brush e mon, pas të rohët dë zeri. Nëse pas të rohët dë zeri, e qëtë në botësin që kinë,
Bëhet kafja fantastike. E motë 7 gramë shumë. A, si kur jetë mirë të gjithë, na i bëndin kafet kështu si shua ti me masa perfekte, me kujdes perfekt, do t'ishe zhë ditë kafja perfekte. Pra ndaj në nëndëshon... Qumë shte që mblohet, po kjo është... Temperatura? Po, termomotë. Aha, që ta tërgoj. Që e motë temperaturën, do mund në... Që i mund këto regla, nuk ki të lashe diçka që e penat kafe. Këta aplikon në shdo kafe që bën? Gati-gati, në pjesë më të madhe? Tonën e thashtë nuk kam nevoj, se shkaj me kitë kështë. Tashmo, që e për profesioniste, kupton në mënyrë të menjërshme. Këto thashtë, ja ku mora atje poshtë. Kemi marë borç, në barin e Ora News, po zbulojmë disa sekretet të një kafe e të mirë, se po thua pak më parë, një kafe e mirë, sidomos në mëngjes, është, po themi, gjëja kryesore për ta nisur ditën mbarë. Nëse kafja të bjerë në stomak, nuk të serviret si duhet, nuk të lënë një shije të mirë, sikurse me të drejtë ta jetë miri, mund të na ndikoj keq për gjithë ditën. Do ta vazhdojmë bisedën, do ta akomodohemi pak me të mirin në minutat në vazhdim, ndërkohë shkojmë në një hapësirë shumë të shkurtër publicitare dhe rikthehemi në një bisedë ndryshe sot. Kthehemi një herë në studio, jemi akomoduar pak tani jam me Jetmir Maliqi nga Kosova në Prishtinë, sjell kafet më të shijshme, më të mira, më të bukura, më të veçanta me piktura të vjen me një busjeshje pra kafja. Apo jo, mund ta quajmë kështu. Se kur vjen ndryshe, domethënë me një figurë caktuar të jep një ndjesi plotësisht tjetër. Megjithatë, abuzohet pak me kafen. Jetmir, e ke kuptuar në një farë mënyre që në pjesën më të madhe të rasteve, edhe në serviret që bëhen në lokal, konceptohet si biznes, që do thotë le të fitojmë dhe të marrim sa më shumë kësaj kafe sesa një art për ta kënaqur klientin çdo herë. Sa ke vënë re një gjë të tillë edhe përreth në eksperiencat që ke parë? Unë sa që e punoj, nuk e punoj, është një thjesht, është ambasadora çka dush, letë është, unë e kam stilin tem që e përdori, s'kon nuk ndodhë, dhe une me bo jep të mirë dhe të keqe, po e bëj ato që sa di me bo në. Më të mirën që ti di, e ofron për zot klient. Ashtë në regu me mua që e bëj. Po të lashe kështu tash nuk kam. Tash edhe nuk bën me pasë për të lashe, se tash begje pak në një farem një që sa ka dollë, kështu që mirë është. Jam kurioz dhe të di, jetë mirë parë se të njëse këto profesion, qëfar bëje, me qëfar mereshe, kisha ndo një po themi, dhe një talent tjetër dhe papritur u shfaqe në këtë fush, apo kërë kupton tani ka patu një gjë brënda të e? Lufta kërë kam baru e në Kosovë, që u punsova, thashtë, në palatërinis të sportë, atë këmë fillu për jetë porë që anisa. Ishtë si një profesion, si një punë rrasësishme? Vesh e mora, po e sa mund gjallë pak për luftë, se kishëm... Me të filloj e të jetoj, e pra të të gjej një motiv, ishte idea. Sa mi ndimu edhe familjes, atë u duhe. Atë janë i sa mu këtheshin kafet, besa Allah më vike edhe një farë munimi, po e i nati shumë i malë, po dita ditët, e pa isha që po ma dënë, dalë që në senet e mira, tani e mora pak ma seriosisht, hina një kompani tani matë modhe që është që ka qenë Grand Hoteli. Pa? Po atë këmë punu e 7 vite, atë këmë punu me hotelierët shumë vjetër, që kur im hije, mu ka do shesha në shpethe shapel shepu në nesër, se së nuk muna. I pa isha sanët e më oja, u të mërra isha se zdesha. Tani atë jem shuve që për para. Pra, në i farë mënyre vështërsit, të bëjnë që të ecje më shumë për para dhe t'ja dili e mbanë më fort. Unë prej atë ujt, do më kom fillu me neve, mas të ufte kom punuat, vesh një vjetë atë në palat, jem hinë në Hotel Grand dhe atë kom punu disa u privatizu, si u privatizu, kom dalë dhe mas kom hi. Me gjitha të, duket si, jo duket, por është që profesion i njësër kështu, si një nevoje momentit, e kishe menduar ndo njerë që do të aktheje, le themi, në një artë. Se duket e çuditshme, do më dhënë, kjo i profesionit të kthehet në një artë, ka ishtë veçanë. Mua, në kash... Dhe të kthehesh në personaj, do një farë mënyre. Mua, në gacmimet, në fanpage që kam, aty më kanë shtyje. Pa. Se e kisha faqen pak matë, të ullë pak matë, aty janë jesën pak më... Më sheshin vitë, do të ashtë që shkojnë të ashtë sisteme, po këtë në regullë. Mua së më kanë duhet asë njerë me qua ashtë edhe. Aty, këmë lidhë pak një farë, më i thëmë një farë, cila i nati. Edhe aty fillova tani, u inspirova pak për koreanëve, të Francesco Corona, edhe... Kështu njësi pra? Kam bashkëpunim tani,
shikom edhe sponsorat, do mund të shikom të atjet. Mm-hmm. Ata me ndimojnë që me pru në Kosovë, se është pak një farë shpenzimi, për egi më i thëmë i malë, mm-hmm. me të pru ty, për shumë, pa isi që nga pru mua. Pa, sepse, po nuk pate, pra, ata mund të ketë nga ata që po e pëlqejnë shumë këtë profesion, por duhet kuptojnë që duhet kemë pajisjet e duhura për ta bërë. Pra, në kushtet normale të një bari, nuk mund të bëjnë të tilla realizime. Po, pa pas pajisjet jo, nuk mundet. Mm-hmm. Pakon, është e vështirë. Po, kjo gjezja, që shetë dhe këtu nuk e di, mm-hmm. aja pakon profesionalin nuk mund të më bëjnë. Pa, të ofron fish nuk... një kafe të shishme, ndosha, por jo me pamin që ti të shëra. Kur të ka profesionale që është këtë, është mm-hmm. pak ma e letë edhe për barisin që është atë. Po, që, në Shqipëri gjenden këto pajisje? Ka pajisje edhe Shqipëri. Mm-hmm. Mund të... Edhe në Kosovë, po. Po. A kjo që është, mm-hmm. sur kjo jo. Mirë, do shajo se kjo, për në një formë më të thjesht. Po, njëjtë që në gjojmë, po. Mm-hmm. Asko kjo sefi që është, ja. Pastaj, the që ke nisur të bashkëpunosh dhe të mund të marrësh pak edhe nga profesioni piktorve. Si me miqtë tu, si nisi të kërkoje, të zbuloje, po themi, artistë të tjerë që të të ndimonin ty në artin tënë. Se besoj, ndjesh pak piktor, tani, për nëve. Une, atë në tashku edhe ku punej, atë në vinë edhe piktor, që vinë klientë në të rëshë. Mm-hmm. Unë ka ra me 3-4 piktorë që janë, mm-hmm. ata me kanë ndimue, që mi ka zhu këto vijat, që mësë me bo gabimet, pa, pa, se atë, unë bëjshë gabimet, vesh gabimet atë që i bëjshë. Mm-hmm. Të vesh, të goja, të huna, atë. Normal që edhe pa. Në piktur, portreti është një nga pikturat më të vështira. Po, si desha më deshët. Kërë gëtonë të ndi? Syni ishë, kështë. Uh-huh. Se këmë di, dhe radite. I servirje këto makjatot, apo i bëjë për vete aty edhe pas taj? I bëjshë, edhe i gjujshë, po, më është pasë së bëjke. E po tani, kur dullim atë mira, servet. Edhe në shqitje. Kështu që në i farë mënyre duhet edhe ndima e personave të tjerë, apo jo? Po. Për të mosë që 100% modesi, unë zdo gjë e bëjë vetë. Do më thënë ti mund të kesh një talent, por duhet të ushesh atë, vazhdimisht. Qa për të më, atë gjithë dhe të tashë dhe që do të më ndzirë, do të më ndzirë vërstane të reje. Mm-hmm. Pra ti mund doshë të pasurosh, nuk është nëzërti një të gjërë. Ja, që atë është, kjo e ka çdo ditë që më nxjerr. Mm-hmm. Mos mujsh çdo ditë, çdo muaj diçka të bëbo. Çfarë bën? Kërkon në internet, shikon vazhdimisht se çfarë mund të bësh ndonjë gjë të veçantë derisa po, mundesh. Për para kum kërkuan në për internet, ata shtiu, ose tash e kam domon që më ndihmon mm-hmm. bujari shumë. Ai bujari është ata sponsorja jam që më rrin mm-hmm. brapa shumë. Mhm. Mm që ka kafe në vit. Po, me to bashkëpunim në Kosovë, po ai ka kafe në vit, vetë domon që më rrin brapa. Ti thej që kam parë nga koreanët, nga italianët, se cili vënd, se cila kultur ofron të që kanë ndryshe, ka një diferenca për ku bëhet fjalë për një artë të saktuar, nuk është se kanë ndryshime si pas komësive dhe si pas vëndeve, jetë mirë. Këtë, këto, vizatimin, së në karo me pi, mu, ka zohë edhe ma herë, me vizatim të shka në Itali së në karo, edhe përse jemë konë në Itali, nuk e kom pi, asë në Austri, jo. Mm-hmm. Nuk, së, kumpi, po kumpi një kafe të tjeshtë kejtë. Mm-hmm. Do shta nuk mundohen, sepse po, ka i penjit. Po qmime t'i ka ma të pedin t'ashtë e është e vrohu. Naturi që i ka më të larta. A, këtë është kafe a lirë. Mm-hmm. Ja, vlen faktikisht me qmimin që ka një kafe, po, për... të mundosh ka shumë, a vlerësohet ja vlen... arti ytë, po dhevi. Ja, vlen se standartet i kena sinë, si Kosova, si Shqipëria i kena tullë. Mm-hmm. T'ashtë, me një pokë që kemë, ja vlen. Por besoj... Ku me morë tash me pi 3 erë një kafe se 4 erë që mm-hmm. apë dhe të këne konsumohet, pa funcisht. Po, edhe pjetë shumë. Pjetë shumë, e vërtet është gjatë gjithë ditës. 7 dhe në 12 natës kiko e spes. Pa, mundësisht. Shumë, lokale këtë ashtë dhe punoj. Kështu që... Kështu që jemi në vëndën e duhur për të praktikuar një artë të tjela, apo jo, dhe për të përkushtuar. Po. Mm-hmm. Tash më ti dedikohesh vetëm ekspresit, vetëm kafeve, sepse duke qenë barist mund të kishe tentuar, për shumë një pjesë e madhe baristëve tentojnë të bëjnë koktele të shishme, të servirin gjëra që ndoshta janë disi më të thjeshta, pra kërkojnë vetëm pak fantazi dhe të realizojnë. Ti e fokusuar totalisht tek procesi që ka të bëjë me pikturën e ekspresëve. Piktura në macchiato, jo në macchiato, po, se në kafe po, ekspres espresso. Është e pamundur. Në macchiato, vetë ato janë fokusuar për me mm-hmm. nxjerr portrete të ndryshme apo peizazhe të ndryshme. Natyra ndryshme. Gjatë verës, ke qenë gjatë gjithë kohës i angazhuar, që do thotë se më duket sikur s'ke pushuar. Jo, asnjë. Je bardh. Harrova më grimus, pra se me i bili me qitë në vetë. Nuk ka problem. Kështu që, jem shku tash që kesh në salon,
një sa disa nejta, unë posë ka dhe tje gjirime, ujnë e pa isha, po mula nuk ullo isha, se unë e kur du me bojnë në sen... Do t'a bësh me kotë plot? E bojnë me zemër, po je bojnë se prej kohesh, kështu që s'ku mujtë as me pushu as në edhe. Pra, ke lëvizur edhe në qytetet të ndryshme të Shqipërisë, jo vetëm në Tiranë, ku ndoshta mund të aplikohet më tepër? Si te kryu Tiranë, ndomonë edhe nesër mas nesër, unë do të me shku në Malëzi. Në Malëzi? Po, atë jem një avë që jem, jem në televizion të Kosovës, një avë dhe për hotele, dy hotele të tri. Ti mundohesh në momentin jetë mirë që shkom në një vënd të shëtisësh, brënda itinerarit tënë, të mund të japësh eksperiencën në disa lokale. Po temën, po sa dione. Nuk do me thonë që është një jetë mirë që dhe një vesh një jetë mirë se ki. Që në nështë edhe nuk është fash me dalë para ekranët e të shka, po ka dhe barisa tje. Ke rastisur në një talent për shumëvull gjatë punës kur ti ke shkuar për ti mësuar ndo një gjë më shumë? Po ka. Ka, a më vesh të kallë, a i lapë se jo. Ta i së nga ndodhë me po përsham, mund që e merë përsham me bo pikturën, jo së nga ndodhë me po. A këto klasike ka, ka shumë të mirë, edhe Shqipëria, po ka edhe Kosova. Me gjitha të, nuk është një profesionist akonqëm, duhet të thënë që mund të numërohen me gishta, personat që mund të abujnë gjithë të tjilë. Ndo shta, duke të dëgjuar ty tashmë, në ekran, mund të jetë shumë nga ata që e bëjnë thjesht për proces punë, për të fituar të ardhur dhe thonë, që sa mirë se në kishtë shkuar mëndja, të bëjmë si jetë mire. 24 ore mujë më shkëru edhe me qatë kam në, qa mujë di, ose mujë minimua, apo i duhet një sen, unë jam i gatë shumë t'i një. I gatë shumë, për t'i ndimuar sa më tepër. Barista që kam të foqen, jetë mirë maliqë atë. Jetë mirë maliqë, është faqa në Facebook, sepse Facebook është ura më e fortë të komunikimin në ditë dhe sotme, nuk ka rëndësi vendi ku jeton, nisa vjeçeni dhe gjërat të tjera, por mund të lidheni me këdo për të komunikuar. Në rrasën konkret, jetë mirë ofron në këtë faqe punë fantastike të bëra për ti, por jo vetëm është edhe mënyra për të komunikuar, sepse besoj rrjeti social të kanë ndihmuar shumë jetë mirë për të promovuar, për të nxjerrë në papunën tënde, por edhe për të lidhur, po themi, me bashkëpunëtorë, dita ditës. Që më ndimoj mua, po dhe isha me cek të fanpage-i, që kam kërkesa, këtë tja bëjmë e ditën sëtë, që sëtë dy avë ose tri, kur të thejmë në Kosovë që i përfundoj këto trajnime që i kam të imojt, ku mi kryu këtë, se po më lypin shumë stela emën edhe bjemën, edhe zemën aje dekuajshën. Po, aje zemëra e famshme. Këtë ku mi kryu, trujit në janë këtë, të kanë ditën këtë publikës sa, që më kanë orë të uvarë letrësh. Se kam shumë, shumë që më kanë orë të ekstrem, që du të mi krye. Emë, bjemë, që me qitë në për Facebook apo Instagramë. Kështu që kërkesa ka shumë, duhet edhe të prisë në pak, sa t'ju përgjigjet dhe t'ju japi si gjerimin e vetë, që të mos keni hatër mbetje, të thoni për shumë sa mundje madhë është jetë mirë i kam shkuar dhe s'më është përgjigjor. Për sjarim. Ja, puna se, ato zakonisht i kry edhe në shpesë, me pajisi jam edhe në shpeqe punej. Pra dhe në shpi punante. Po, në katë shkaj kam pajisi. Po jetë sociale, bëm pa makjatu? Do më thonë, delë për qefin tënë që mos më resh me këta arti? Dalë, po pe pos një diçka se di. Êshtë... Me këshyrë, e kam dule mirë, dule keqe pa... Gjatë gjithë kohës, do më thonë, jetë tonë me këtë gjë. Êshtë zanati keqë. Hindi, unë të përshamu e këmorë me zemër, është edhe këmorë dhe me stres. Pra, jeton në një farë mënyre me këtë zanat. Ja, pak më vonë, vetëm se qumë që nuk e kishë me kushtet e duhura. Jetë mirë u mërzit qumë që nuk dha maksimumin, por, po të hyni dhe të shini, prandaj e theksova shpeshe rjetin social, do të kuptoni që nuk ka lidhje fare, por ishte një gjë modeste, sepse kushtet e një bari nuk mund t'i ofronim si shduhet dhe në kohën. Po, është dhe jemi, pak se do ma herë me lejnu që me orë espresi këtu, por më mundtue, më bëha i gashë. Shumë e gjatë, vështirë në studio televizive ndoshta. Më regullu edhe kje pun, po është fojen. Gjithsesi, unë jetë mirë të falenderojnë rrath parë që për te i gjithë angazhimit, gjithë edhe kohën për qënë për balë kamerave, për balë një publiku që të të njohë më shumë edhe vërtet shumë komplimente, por punën tënde të veçantë. Faleminderit, e përftesim. Edhe kënaqësi që të kisha sot në studio, por besoj, kemi ndihmuar shumë të rinj që mos ta shohim si një punë të zakonshme baristin, por ta shohim si një punë ku mund të kesh ardhme, mund të kesh ambicie, dhe mund të kthehesh edhe në personazh, në të njëjtën kohë. Faleminderit, po. Edhe uroj të kemi takime të tjera, raste të tjera, se tashmë. Gjithë po, herë pas here, jetë mirë është edhe në Tiranë. Edhe një herë, pi thëmë, falje për atë
gabim pak që s'ku mujtë më përgatit sa duhet, që që sot ose nesër mu e kryin faqe dhe e pasaj. Pa, një më të mirë, më të bukur edhe. Po, pa, oranjuzet, të ashtu si që duhet, edhe sa dit do të rishë në Shqipëri? Edhe dy dit. Edhe dy dit, dhe do të niset pasaj. Me angazhimet e tjera, me turit e ti në përvënde të ndryshme për të ofruar pak nga kjo profesion. Të uroj një ditë mbarë edhe të bukur jetë mirë. Edhe besoj se ju kemi dhe një ide gjeniale dhe ju kemi sugjeruar ditë shka ndryshe. Më shkustani, shkujnë mu në mu konsultu me mua, që ka të keni nevoj, barista. E keni gati, jetë mirën. Mirë shkemi njerë të kë inserti ju, ndo të qojmë se qëfar të njëhet në këtë ditë sotme, horoskopi me të gjitha detajet në këtë ditë të re. Dhe ja ku vimi njerë në studio në këtë biset të fundit, por që përputhet më së mirë me gjitha zhvillimet e aktualitetit dhe në spektrin politik, ku duhet thënë një gusht i nxet, jo vetëm nga temperaturat, por edhe zhvillimet e mbartura edhe nga muajt e fund sezonit. Me gjitha të, unë kam kërësin të kemë në këtë studio një mik i cili gjithashtu do të cilë një biset në lidhje me gjithë situatat e aktualitetit politikës, Zoti Artur Roshi, kreu i Ballit Kombëtar Demokrat. Mirë se erdhe, Zoti Artur. Faleminderit për ftesën. Kënaqësi që të kanë në studio në fakt për të bërë një analizë, sepse janë të shumta çështjet që na kanë shoqëruar përgjatë këtij viti në tërësi, por duket se nuk ndalet pas reformës në drejtësi, një nga diskutimet më të forta dhe që më në fund gjeti atë pikën finale të parë, sepse nisi procesi i ri në shtator, duket se argumentet nuk mungojnë në lidhje me çështjen e zgjedhjeve teknike, një argument që po i mshohet fort gjatë tyre ditëve të gushtit, si e shihnin të gjithë këtë ecuri dhe gjitha këto zhvillime? Shikon, në politik, realisht, është argumenti ai që duhet prevaloj, dhe nuk është forca e kartonit, ajo që duhet vendosi. Përderisa kemi një situatë të krijuar për shkak të kësaj mazhorance, të mënyrës se si qeverisë ajo, sepse Shqiptarët e kanë humbur besimin se kjo mazhorancë mund të marrë një reformë serioze dhe mund të çojë në interes të qytetarëve. Përderisa shumë argumenta të hedhura në publik nga opozita nuk ka rëndësi pse është kundërshtari politik, rëndësishme është që perceptohet në publik se kjo qeveri është e vendosur në krah të trafikantëve. Dhe në këtë kontekst, opozita, po dhe gjithë qytetarët, nuk shpresojnë se do të ketë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Pra, kur kemi një qeveri të bashkangjitur trafikantëve, apo bashkëpunëtor me shumë trafikantë, qoftë edhe jo të vërteta në masën e duhur këto gjëra, por ka një realitet që nuk e shmangdot. Dhe përderisa kemi një realitet të tillë, them që logjika të çon në një qeveri teknike për të shtesionuar të gjitha palët e politikës dhe për që në fund fundit të drejt në një garë zgjedhore. Kjo është barazia para ligjit. Të kemi një garë të drejt, të jemi gjithë barabart para se sa të t'i futemi garës. Dhe përderisa nuk kemi besim midis palëve, do të thotë që nuk do të kemi një garë të ndershme. Dhe aq më tepër që frika e opozitës dhe gjithë qytetarëve shqiptarë është që këto parat pista që vinë nga sektori drogës, në mënyrë informale, diku do të futen dhe... Pra nuk është rastësore, po themi buja e madhe që po bëhet në këtë aspekt paktën. Absolutisht, ka një frikë një famë njëre, po kryo një panikë ke qytetarë shqiptarë, përsa i përket humjes së sensit realitetit politik edhe përqasjes për balë standarteve europiane përsa i përket zgjedhjeve. Pra po këthet në besim, Zotë Roshi, në një farë mënyre nuk është më një loj skepticizmi, por përkriojt në bindje që kjo është situata reale. Zotë Rama i qëndron një teoremet pamundurës quhet. Unë pëthem që argumenti e hedhë poshë këtë teoremë. Edhe ajo që është e pa mundur në politikë shumë shpejt bëhet e pashmangshme. Në qovë se janë, kemi një realitet, si që po flasim që nuk fletë për premisa për të bërë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Pastaj, ne dolem nga një reforma drejtësi ishte një proces që gjitha palët
me vështirësi, po arritën një konsensus. Them që mbas reformës drejtësi, është reforma zgjedhore, ajo që duhet të bashkoj palët, ashtu si që u arrit konsensus në reformën për drejtësi, duhet konsensus edhe në reformës zgjedhore, pavarë se kemi një eksperiencë që janë harritur, por janë bërë marveshje në tavoli, nuk quen kodet zgjedhore, ato që nuk afrojnë gardë barabartë për gjithë, por quen marveshje politike midis të forte për të përcaktuar se kush do të jetë fitusi. Pra, duhet të ketë një kod zgjedhor dhe jo një marveshje fitusish. Pra, kërkon prap energji, ko, për kushtim, për të realizuar edhe kjo reforme shumë e rëndësishme, duhet të thënë. Në këtë kontekst, duhet shtesionuar palet. Pra, duhet bëjmë reformën në drejtësi, ose ka një fillim të mirë të reformës në drejtësi, regullimet kushtetuese, duhet të bëjmë edhe kodin zgjedhor. Në basë kodin zgjedhor, unë them që me një qeveri teknike, e cila i përqas besimet e palve, që problem ka këtu, qeveria? Por në fakt, qeveria teknike ka shumë, po lakohet, po kërkohet, por është mundur, duke pare edhe kushtet aktuale, është mundur të realizohet politikisht, por edhe teknikisht, duke pare ndoshta votat që opozita momentalisht nuk e ka të gjitha në kuvënd. Po, nuk ka lidhje me votat qeveria teknike, këtu duhet ketë një marveshje me dispalesh. Nuk është fitim pushteti, opozita nuk kërkon të i marë pushtetin mazhorancës dhe të bëhet ajo një mazhorancë pseudo-mazhorancë përsa e përket fuqisë votave. Ajo kërkon një marveshje. Qeveria teknike është një marveshje me disë pozitës, pra mazhorancës dhe opozitës. Dhe janë argumentat ato që ratifikohen politikisht. Nuk është fuqi e kartonave. Sigurisht nuk ka fuqi e kartonave, po kur ke humur moralin për t'i ofruar zgjedhje lira dhe të ndershme qytetarëve shqiptarë, do të thot që ti e detyruar t'i ngjallësh besim. Se do të bësh një gardë të ndërë, aqë me tepër që është një kusht i vendosur nga Bashkimi Evropian për të bërë zgjedhje lira. Nuk mund të fillojnë negociatat pa bërë zgjedhje lira të ndërshme. Thanë që kushti ishte reforma në drejtësi. Por nuk mjafton. Sigurisht që nuk mjafton. Edhe implementimi i saj, kushtet vjen një mbas një. Shiko, qytetërimi perëndimor, edhe kaq sa demokracitë brisht ne kemi, presioni tyre ka qenë që ne kemi hecur edhe kajsa kemi hecur. Dhe kushtet vinë të një pas njëshme në mënyrë që të mos kryojnë ngërqe psikologjike të politika shqiptare, sepse ne vim nga një lindje, vim me mentalitete që nuk ka lidhje fare me demokracitë përëndimore, ne kemi frik nga lirie. Kjo, ashtu si që kundër ka qeduar sistemi komunist mas viteve 90, ka dhenë efektet e vetë, adhe ke politikanët, edhe ke politikanët e rritë, thuash, sepse po të vësh re, kanë mëndësit të shtangëta, dhe që kanë frikë nga liria dhe nga konkurencë e lirë dhe ndershme. Kjo duhet marrë i fund një herë për gjithmonë. Si një pjesë mentalitetit të shkuar, apo jo? Absolutisht, absolutisht, me vjallë. Është për të ardhur keqë, mas 20 e sa vitesh, nuk gjejmë kurajon që të përballim me një realitet që është i pashmangshëm, sepse ajo është ardhmja e vendit, në qoftë se duam të ecim para. Shembull perëndimi nuk mund të merre vetëm thjesht për të bërë retorika boshe, po duhet realisht aplikuar të gjitha parimet e tyre për të patur një të ardhme për fëmijët tanë. Dhe sot apo nesër, kjo gjë do të ndodhi, është e pashmangshme. Reforma drejtësi, besoj që ka filluar një farë mënyre mirë, themun, me ndryshimet kushtetuese, pati shumë ngërqe psikologjike nga gjitha palët. Mendon se të shtator, kur njësë procesi më rëndësishëm i zbatimit të reformës në drejtësi, të paktën do të ketë kompromis, do të ketë vullnet për të bërgjurat në një kohë më të shkurtër dhe të mos varitën, si kurse ishte hapi parë i reformës? Unë nuk besoj ke logike e Zotit Rama që, sepse Zotit Rama ka një natyrën e konfliktit në politike, ka si pjesë suksesit ti, edhe shdo politikan ka atë profilin e vetë për të bërë, për të parë suksesin e ti në politikë, ambicjet personale, politikë e tjera. Dhe në këtë kontekst unë nuk besoj, por unë besoj shumë ke gjithë opinioni politikë shqiptare, trysnije e brëndshme, sigurisht e kombinuar kjo edhe me trysnije e ndërkomtarve, për të ardhur në një emërues të përbashkët për të bërë qeveri teknike, dhe qeveri mirë kuptimi për të besuar gjithë. Mirë po,
ajo që unë kam ndryshe nga Partia Demokratike apo nga gjitha latët e tjerë, mendimi i Partisë Ballë Kombëtare Demokrate është ky që shkoti zgjedhora që duhet të jetë i parë janë kushtet për votimin elektronik biometrik që duhen bërë, nuk është vonë, nuk jam dakord me asnjë zë politik që thotë se nuk ka kohë për të realizuar një kohë zgjedhor. Një marrëveshje për një kohë zgjedhor nuk do më shumë se 2-3 orë për të rënë dakord. Po të ketë vullnetin e mirë. Ka vullnet, po. Dhe edhe për sa i përket infrastrukturës, edhe infrastruktura besoj që është e zgjishme me sipërmarrje zgjidhen gjëra më të mëdha, jo më këto numrus elektronik që janë thjesht gjëra teknike nëse duan dhe mund të bëhen. Për mua, nëse ka vullnet brenda një muaj apo dy muaj realizohen të gjitha, nuk besoj që ka. Mirë, po nëse ne duam që edhe qoftë edhe opozita, që ne të vim në pushtet me një qeveri të zgjedhur nëpërmjet një qeverie teknike, për shembull, që të realizojë zgjedhjet edhe. Dhe Balli Kombëtar Demokrat është për krahas apo jo i kësaj ideje për qeverinë teknike? Sigurisht, sigurisht, sepse ajo nuk është të çon logjika vet atje për të sjell besimin, por së pari, ajo që duhet bërë para se të vemi aty, është kjo që ne kushti i opozitës për majorancën është bërja një kodi zgjedhor, një herë për gjithmonë ashtu siç kundër u bë reforma drejtësi. Të mos kemi kodin zgjedhor njërë në 4 vjetë. Është një banalitet, është një vulgaritet që reflekton politika shqiptare. Dhe kryon destabilitet në një farë mënyra, apo jo të gjdo 4 vjetë rinovimi dhe sjellja? Sigurisht, humbje besimit qytetarë për ballë politikës, këtu e ka thelbin. Kodi zgjedhor, pse është kriminalizuar politika shqiptare? Kush është generatori i kriminalizimit? Kodi zgjedhor, në fokusin tim. Nuk është asgjë tjetër. Pse harritëm aty? Sepse nuk kemi bërë një kod zgjedhor në njëherë me regula. Qëfar është ligji dekriminalizimit? Për mua është një kod moral. Pra ne qëfar kemi bërë? Kemi ndaluar me ligjë një gjë që mund... Kemi vendosur një kod moral që mund ishe bërë fare edhe pa ligjë. Pra një njëri që është inkriminuar nuk duhet marri pjesë në politikë. Ky është një kod moral që s'duhet marri pjesë pëse se votojnë qytetarët. Se në Shqipërinë do dhe kundër dhe. Pra parat e pistat krimit hidhen në politikë dhe mjafton të thua që kam para, bëhem çdo gjë. Kjo nuk duhet tjetë këtu, është morali e që duhet rëmben besimin e qytetarëve, nuk është paraja. Ama besimi ka humbur tashmë dhe duket si një mision më vete, zotë Roshi, të rikthesh besimin të qytetarët për të përkrahur në angazhime dhe nisma të ndryshme, pra është një sfit, jo vetëm për majorancën, cila është tashmë shumë fare pranë në fund mandatit, por edhe për vetë opozitën dhe për pritshmëritë që ka, le themi, pas ambicieve për qeveri teknike dhe jo vetëm. Opozita në fakt ka patur një lloj morali politik edhe në zgjedhjet e shkuara lokale të paktën, ka qenë morali ajo që ka udhëhequr fushatën elektorale dhe nuk ka qenë, nuk është treguar thjesht pragmatiste dhe vetëm për të marrë pushtetin. Por ka bërë një fushatë moralshme, ka folur, i shpërmbajtur gjithmonë parimeve. Kjo në fakt është një qasje tjetër e opozitës që ka të bëjë një farë mënyre me profilin e leadershipit të ri, saj, me zotin Basha, dhe unë them që formimi i tij perëndimor euroatlantik dhe pa komplekse, sepse këtë e tregoi edhe mënyra se e sjelljes së tij gjatë për reformën drejtësi, është i hapur për të biseduar me çdo kënd, nuk ka kompleks nga bisedimi, por sigurisht nuk mund të heqë drejtën vetes për të biseduar, edhe sado inferior të jemi përballë perëndimorëve. Pra, kjo në një farë mënyrë është edhe një katbi edhe me një lloj egoizmi që djatha nuk ka kuptim pa këtë. Kështu që në këtë kontekst unë them që kemi një qasje që kemi një leadership që dëgjon mendimin edhe të aleatëve. Edhe në këtë kontekst këto janë risit e opozitës. Edhe cilësit ndoshta? Edhe po sigurisht që cilësit personale reflektohen në leadershipin, reflektohen edhe në gjithë amplitudën e koalicionit të qeverisjes së nesërme, të asaj që transmetohet këto qytetarët, sigurisht me karakteri, dinjiteti, me këto të gjitha reflektohen dhe vlerësohen nga qytetarët. Asnjëherë nuk janë dëgjuar aleatët, siç zoti Basha më vjen po konsultohet edhe po i dëgjon, i ka dëgjuar në opozitë. Shpresoj që kjo të jetë një vazhdimsi për të, sepse është kjo për mua është çelësi i suksesit.
Unë, Ballkombëtar Demokrat, në një farë mënyrë, por me sa shohim gjithë alatet janë të kënaqur nga bashkëpunimi me Partinë Demokratike. E rëndësishme është që dëgjohemi, nuk ka rëndësi asaj që vendoset, pasaj i bindemi të gjithë. Por të drejtë në rëfimi duhet ta kemi gjithë. Edhe deri më sot me fjalë kemi pasur për këtë jam i krah. Për shembull, gjëra konkrete. Ballkombëtar Demokrat ka propozuar që TVSH-ja të jetë 15%. Partia Demokratike ka përqafuar dhe është bërë pjesë e programit gjithë opozitës kjo. Por edhe shumë gjëra që Ballkombëtar Demokrat ka pjesë programit, do t'i diskutojnë njëherë me Partinë Demokratike, me tryezën e koalicionit, të bën pjesë e platformës, dhe pastaj ato diferenca që do të ndajnë, sigurisht që ne do t'i artikulojmë publik, sigurisht edhe iniciativa që ne kemi marrë, ose do hedhim tryezën, do t'i hedhim si profilin tonë politik për qytetarët, por do tentojmë për t'i bërë pjesë të tyre. Për shkak se kemi një paketë ambicioze për sa i përket reforma që duhet marrë në fushën e turizmit, në fushën e mjekësisë. Për shembull, është thënë gjithmonë që mjekësia është falas. Mjekësia falas normalisht varet nga mënyra se si e shikon ato. Falas do të jetë mjekësia, nëse duam që të qëndrojmë ose për ta maskuar me fjalë të vërtetën. Nëse çdo kush është i siguruar, në vendet e perëndimit nuk kemi dëgjuar ne që përveç ata që janë të siguruar, falja se kanë mjekësinë. Janë siguruar edhe shërbimet i kanë të garantuara. Këtu je i siguruar dhe nuk ke shërbimet të garantuara, pavarësisht se predikosh çdo ditë që i kemi falas. Po shiko, mjekësia si një ishull, socialist nuk mund të jetojë në një sistem kapitalist. Pra, nuk mund të thuash që të marrësh shembull të djeshmen në sistemin e mjekësisë për ta aplikuar sot në një sistem tjetër. Dhe them që Ballkombëtar Demokrat do të propozojnë tryezën e opozitës për të bërë pjesë e platformës sistemi trekëndor siç është në gjitha vendet e perëndimit. Pra, mjeku qytetari të marrë atë që nëpërmjet sigurimit të marrë shërbimin që do, dhe po konkretizoj fare thjesht. Të gjithë kemi nga një makinë, të gjithë e sigurojmë në kompani të ndryshme sigurimi. Shtesionimi i sigurimit edhe të jetës, se qytetarëve duhet bërë. Pra sot kemi vetëm sigurimin e jetës nëpërmjet nuk ka kompani sigurimesh, por sigurohesh vetëm në monopoli i tyre e shteti. Në vërtet. Kjo duhet shtesionuar, pra duhet në treg, duhet këtë kompani sigurimesh jetësore private. Kjo e bën qytetari të këto kompani sigurimi, ashtu si që kundër qytetari regulon makinën, kur e prish atë e qonë një servis dhe regulon, ashtu është edhe punë e mjekut, servisi i qenies njerëzore, po. Pajtimin e këtyre kompanive me mjekun e bin kompanit, në bazë paketave, ai që ka sëmundje kronike, ai që nuk ka, ka tjetër shërbim, ai që kërkon shërbim të kualifikuar. Pra ka nevojë për një lloj reformimi, kuptojmë, apo jo, zotë Roshin? Totalisht, është i vetmi sistem që nuk e ka prekur fare tregun e lirë. Edhe kjo është për të ardhur keq, por i takon të djathës që ta marrë këtë risk, pse jo edhe politik. Pra, nëse ne do të bëjmë kalkulime votash, duhet të themi mjekësia falas, duhet të themi, por e djatha i përqaset realitetit edhe nuk i shmanget asaj. Sa do me kosto që tjetë, sepse vizioni saj është dhe filozofie politike është për të parë për të ardhmen, ne jemi për të lënë gjurmë sot, por sigurisht të shërbej fëmijëve tanë nesër. Dhe ky është qëllimi dhe filozofisë djathës është një realitet, mendimi. Nuk është një ideologji që thjesht të sjelli një pushtet politik, edhe nuk ka rëndësi e nesërmja, nuk ka rëndësi e sotshmja, nuk ka rëndësi e djeshmja. Në qoftë se këto tre komponente nuk mbahen të lidhura dhe në mënyrë harmonike, atëherë kemi këto që kemi, pra kemi arbitraritete, kemi mungesë besimit theksuar në gjitha planet, kemi shoqëri të çorganizuar, po e organizuar për qenë çorganizuar. Edhe them që premisat që djatha ka për të ardhur në pushtet janë në shkallën më të lartë, por sigurisht edhe ndërtimi i koalicioneve kërkon një lloj maturie. Është momenti për të shtuar koalicionet e djathta?
Është momenti. Sikur të ishin ju? Në fakt, është momenti. Unë, Balli Kombëtar Demokrat, nuk ka shfaqur ndonjëherë vetë, nuk kemi veti xhelozuese. Çdo kush që, sepse është tregu ai që përcakton peshën e çdo kujt, edhe në fund fundit jemi në garë. Kush është i zoti, ka zotësi politike, le të dalë i pari, nuk ka asnjë problem këtu. Jemi të hapur për çdo lloj aleati, që do që ti bashkëngjitet Ortegu të opozitës edhe pushtetit të nesërm, por jo qëllimi vetëm tjetë pushtetit nesërm, duhet t'jenë bazat morale ato që na bashkojnë, bazat parimore, duhet t'jetë produkti politik në shërbim të qytetarëve dhe nuk duhet t'jetë thjesht pragmatizmi politik për t'ardhur në qeverinë e nesme. Sepse në qeveri mund vish, por problemi jonë duhet t'jetë sa gjatë ne do t'a mbajmë besimin e qytetarëve dhe në fund fundit të lejmë një gjurmë pozitive dhe morale për balë qytetarëve që kjo opozit, qeverinë e nesme, ka disa gjëra për t'bërë, i merë disa gjëra, jo të gjitha, por një, dy, tre, katër gjëra. Të ketë disa impakta afat gjata, për të lënë gjurmë në historinë ekonomike, politike të vëndit, në fund fundit krenaria dhe ego e njeriut, kjo duhet tjetë, për të lënë gjurmë pozitive në fushën e ti profesionale, politike, ku dojë që. A sigur të gjitha kishin këtë bindje dhe këtë vullnet mirë, gjërat ndoshta me ko, do të ishin ndryshë në realitetin shqiptar, por duke që se jemi në guzhe, flasim për ka shumë zhvillime dhe pritshmëri, presim që shtatorit tjetë gjithashtu i nxehtë, paktën për nga të rejat politike, por jo vetëm. Zotë Roshi, falenderoj shumë që isha në këtë mëngjes, në një analisë shkurtër, por besoj shtatorit do të na sjellë me kohë të plotë dhe me vëmendje të plotë ndaj prurjeve të reja. Të uroj një ditë mbar. Faleminderit, edhe unë gjithë shikuesve tuaj. Ishte kënaqësi dhe në këtë formë vim në fundin e transmetimit edhe për sot, miq të dashur, duke u përshëndetur edhe natyrshëm nesër. Do të jemi në këtë studio por në orën 8 në ditën e weekend. Bashkë më takofshim.